Patjetër që është e sigurt. Askush nuk është i përjetshëm në një post. Pas deklaratave kontradiktore në Vlorë dhe Shkodër sa i takon postit që mban, ministri i Brendshëm Sandër Lleshaj ka sqaruar se nuk do të largohet nga detyra të paktën deri në fund të mandatit qeverisës. Nga Elbasani, ku mori pjesë në ceremoninë e prezantimit të forcave Shqiponja, ai komentoi edhe zhvillimet e fundit kriminale në vend, duke theksuar se policia po bën me profesionalizëm detyrën e saj. S'ka më dorë, ja sinjem detyrën. Lirën këtu edhe unë nuk dorëhiqem për gjithë, unë jas përpara, sepse unë kam një mision për këtu. Mundoni të kuptoni deri ato që. Zotë ministër në Shkodër dhe në Vlorë. Policia jote që s'ka dështuar. Policia po kryen me profesionalizëm dhe me sukses të madh detyrën e gjithë vendit. Sigurisht që kjo nuk do të thotë që ngjarje nuk do të ndodhin, se po që se ne do të pretendojmë që s'ka ngjarje, do të kishim as policinë. Në mbështetje të ministrit të Brendshëm ka folur edhe Taulant Balla, sipas së cilit Lleshaj e ka kryer më së miri detyrën që i është besuar nga ana e socialistëve. Ministri Lleshaj prej ditës së parë në krye të ministrisë Brendshme ka bërë dhe bën një punë shkëlqyer dhe padyshim që ky është një investim i rëndësishëm i besimit që Partia Socialiste dhe grupi i saj parlamentar i ka dhënë. Për atentatin e ndodhur mbrëmjen e së martës në Tiranë, Balla u shpreh se shpërthime të tilla ndodhin në kryeqytetet e të gjithë botës.